Sipas të dhënave të Eurostat, Shqipëria tashmë gjendet mes vendeve kryesore prodhuese të vaj të ulirit në Europë. Referuar 2022-shit, Shqipëria renditet e 5-ta për prodhimin e vaj të ulirit me 28.800 ton dhe e 6-ta për prodhimin e ulirit kokër me 128.900 ton. Shifrat e publikuar nga Agjencia Europiane e Statistikave kanë pësuar një rritje të konsiderueshme në raport me 2021-in dhe vitet e mëparshme. I gjithë programi që ndërtuam duke nisur nga marsi këtij viti e vazhdon ende në kohën që flasim, mundsoi të eksportonim një sasi të jashtëzakonshme ndryshe nga vitet e tjera, çka na futi në hartën e vendeve me sasi të konsiderueshme. Për politikën, por edhe për ekspertët, tashmë është e qartë rruga që duhet ndjekur. Na duhet patjetër që të kemi brendet të shqiptare të jenë të certifikuara, të standardizuara, sepse kemi një ulli shekullor që mund të them që më shumë se 50% është ulli organik, është bio. Pra ne të gjitha këto mundësit duhet t'i shfryzojmë në mënyrë që të rrisim sa më shumë eksporte. Të bashkojmë operatorët, pra prodhuesit dhe përpunuesit, që të krijojmë brendin apo markën apo podeshët vajin e ullirit shqiptar. Për pilkun kërkohet një zgjerim i mëtejshëm i sipërfaqeve të mbjella. Shqipëria duhet shkojnë në 15, pra duhet rritet edhe me 20-30% sipërfaqe e kultivuar. Shqipëria i ka të gjitha këto mundësi, si nga pozicioni gjeografik, klima, po edhe nga tradita.